bombet që kemi ova vështime të policisë. Në një vilë si kjo, e bukur dhe e shtrenjtë, në shirsh të Shkodrës, burrë grua Alia jetojnë vetëm. Fëmijët janë në emigracion. Këtë fakt e ka ditur mirë një ish punëtor i Markalis, i cili kohë më parë kishin bërë rregullime në avli. Kristian Marashi dhe Julian Vatnikaj, të cilët u arrestuan disa orë pas grabitjes në Tiranë, sulmuan natën vilën e Alis. Mund pa më robin çap. Më mbar. Edhe më ka lëbë dëtë sipër. Në nga në pikë zhomit. 72 vjeçari Markalia tregon se autorët dinin mirë dhe çdo gjë e kishin planifikuar. Fillimisht kanë thyer sistemin e alarmit dhe me mjete të forta shpërthyen edhe derën kryesore të oborrit, më pas dritaret e shtëpisë. Automjetin kanë marrë edhe dy çifte saatin e dorës. Në ikje përveç një sasie lekësh, grabitësit e armatosur morën një armë gjahu dhe bencin më lë që ishte parkuar aty në oborr. Policia nuk vonoi dhe ra në gjurmët e tyre për të realizuar arrestimin në Tiranë.